Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Konsiderohet si supa më e shëndetshme në botë. Konsumojeni një herë në javë dhe kuroni këtë sëmundje. Një supë e tillë duhet të konsumohet çdo kohë, jo vetëm nëse jeni të sëmurë, por edhe nëse doni të rifitoni fuqitë. Është ndër supat më të rekomanduara pasi përmban vlera të mëdha ushqyese dhe vitamina që kontribuojnë në shëndetin tonë, duke rritur mbrojtjen e trupit. Me siguri po kujtoni kohën kur ishit fëmijë dhe gjyshrit ose prindrit tuaj ju detyronin që të hanin një supë me lëngun e kockave. Mjekët thonë se supa me lëngun e kockave është shërimi shumë sëmundjeve, sidomos ato që lidhen me tretjen. Le të analizojmë më shumë përfitimet që mund të ketë trupi nga konsumimi i supës me lëng kockash. Për të bërë një supë të shijshme dhe ushqyese me kocka, do ju duhen thjesht të grumbulloni disa përbërës bazë, si që janë kockat, uthulla dhe erëzat që preferoni. Pastaj i shtoni të gjitha në një enë me ujë dhe i lini të zgjejnë në një tenxhere me ujë të ulët për disa orë. Mos harroni se sa më gjatë i zgjeni, aq më e madhe është shkalla e çlirimit të vlerave ushqyese dhe vitaminave që kanë këta përbërës. Përsa i përket përfitimeve nga kjo supë, ju do të përmirësoni funksionin e kockave. Supa me kocka mundëson trupit një numër të madh të vitaminave dhe të mineraleve. Ajo kontribuon në sistemin ton të tretjes, lufton inflamacionin, forcon kockat, ndihmon në humbjen e peshës, përmirëson cilësinë e gjumit dhe funksionet e trurit. Është e rëndësishme që ta përfshini në dietën tuaj të paktën një herë në javë në mënyrë që të forconi kockat tuaja dhe të përmirësoni sistemin tuaj imunitar. Dhimbjeve të kockave nuk i shpëton askush. Ato mund të kthehen në një problem në çdo moshë. Kjo është veçanërisht e vërtet nëse dhimbja është kronike dhe e vazhdueshme. Shkaktarët për këtë dhimbje mund të jenë një mori arsyesh të cila dëmtojnë përkohësisht ose përfundimisht kockat tuaja. Në këtë video do të flasim pikërisht për këto probleme. Nëse keni të afërm që ankohen gjatë gjithë kohës për dhimbje të kockave ose vetë ju vuani nga ky problem, dëgjoni me kujdes një nga shkaktarët kryesor të këtij problemi. Në të gjithë botën, 1 në 3 gra dhe 1 në 5 burra preken nga ndonjë sëmundje e kockave në lidhje me artritin. Kjo i bën gratë numrin më të madh të personave të prekur nga këto probleme. Sipas ekspertëve të gratë, shëndeti i kockave mund të jetë delikat për shkak të ndryshimeve që ndodhin në trupin e tyre. Një grup ekspertësh nga Universiteti i Buffalo's në New York hodhën ndritmi këtë çështje në studim ku morën pjesë 11.084 persona. Të gjithë pjesëmarrësit ishin gra të moshës 50 vjeçare ose në periudha të menopauzës. Në këtë studim u vëzhgua disa pjesë të përditshme dhe ajo që ndikon në shëndetin e kockave. Të dhënat e mbledhura treguan se gjumi ishte faktori kyç që ndikon ose jo te kockat. Krahas me gratë që flenë më shumë se 5 orë gjumë çdo mbrëmje, ato që flenë më pak kanë në tendencën të kenë më shumë mundësi që të preken nga osteoporoza. Te grupi grave që flinin më pak se 5 orë në mbrëmje, u pa se mosha e kockave të tyre ishte të paktën një vit më e vjetër se pjesëmarrësit e tjerë. Por ku godet dhimbja? Ndër kockat që preken dhe dobësohen më shpejt janë ato të qafës, të kyçeve dhe të shtyllës kurrizore. Kjo mund të shkaktojë dhimbje të vazhdueshme të mesit, të qafës, ndryshime të strukturës së trupit ose vështirësi në lëvizje. Çfarë duhet të bëni në këto raste? Mjekët këshillojnë të filloni diçka kaq të thjeshtë sa ç'është gjumi. Mjafton të flini mbi 6 orë deri në 7 orë gjumë të qetë çdo mbrëmje dhe do të siguroni një shëndet më të mirë të kockave dhe për të gjithë organizmin. Është e rëndësishme të përmbajeni këtyre rregulloreve në mënyrë që të përmirësoni shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Vetëm ata që vuajnë nga dhimbjet e kockave din se sa e vështirë është diçka e tillë. Dhimbjet mund të preken pjesë të ndryshme të sistemit skeletor, që nga krahët te këmbët ose nga gjoksit e shputat. Origjina e dhimbjeve mund të jetë ndryshme, duke nisur që nga dhimbjet e zakonshme të kockave deri te sëmundjet e rënda si sëmundjet që mund t'i degenerojnë ato. Ky nuk është rast për t'u alarmuar, por një ndërgjegje për t'u drejtuar mjekut.
Simptomat e dhimbjeve të kockave janë në thelë një ndezje besdishme e vazhdueshme, që mund të bëhen akute duke u kthyer në dhimbje shumë të forta, të cilat zakonisht prekin edhe kyçet tuaja. Në shumë raste kjo dhimbje shoqërohet me lodhje. Ne do të ndjehemi të dobët dhe rrimë me vështirësi në këmbë. Gjithashtu mund të shoqërohet me dhimbje muskulare ose me vështirësi në lëvizje. Shkaqet e këtyre dhimbjeve mund të jenë të ndryshme. Sa po flitet për dhimbjet e kockave, shumica mendojnë më njëherë për reumatizmin, por nuk është gjithmonë kjo sëmundje shkaku i dhimbjeve, pasi ka raste kur ato mund të kthehen edhe të bëhen me artrit. Reumatizma është një sëmundje me karakter degenerativ, e cila fillon me dëmtim të kërcit, i cili bëhet zanafidha një procesi inflamator i cili prek indet, ndërsa artriti është një inflamacion i kyçeve që ka karakter kronik. Dhimbjet e zakonshme të kockave që përmbajnë shumicën e rasteve kanë të bëjnë me gabime në mënyrën e qëndrimit, sidomos gjatë kryerjes së punës që përsërisni. Ndodh që në origjinë të dhimbjes të kockave të qëndrojë edhe mungesa aktivitetit fizik ose ndryshime të menjëhershme të temperaturës. Një tjetër shkak i këtyre dhimbjeve mund të jetë edhe hipertiroidizmi, i cili konsiston në sasi më të madhe të prodhimit të hormoneve që kanë të bëjnë me rregullimin e metabolizmit të kalciumit. Në disa raste, në bazë të dhimbjeve të kockave, mund të qëndrojnë edhe sëmundje të rënda. Në raste të sëmundjeve të kockave, dhimbja është akute, edhe leucemia mund të provokojë dhimbje të tilla. Trajtimi për dhimbjet e kockave ndryshon në varësi të shkakut. Ato variojnë nga ushtrimet fizike deri te kimioterapia. Në rastin e artritit nuk ka një kurë specifike, por sëmundja mund të mbahet nën kontroll në mënyrë që të mos përkeqësohet jetesa e të sëmurit. Mjekët rekomandojnë pushim, nxehtësi në vendet ku ndjeni dhimbje dhe përdorimin e antiinflamatorëve. Gjithashtu, nuk mund të lihet jashtë vëmendjes as fizioterapia, e cila forcon muskujt. Një tjetër alternativë janë kurat termale për të tonifikuar muskulaturën dhe për të shtuar lëvizshmëri në trupin tuaj. Dhimbjet e kyçeve, nyjeve dhe të kockave ka një ndikim të fortë në lëvizshmërinë e njeriut. Këto dhimbje shkaktohen si pasojë shumë problemeve dhe lëndve fizike, por mund të nxisin edhe sëmundje të tjera si çështë, osteoartriti, reumatizma dhe shumë sëmundje të tjera. Por si të minimizoni dhimbjet e kockave dhe të kyçeve? Konsumoni ushqimet e duhura. Ekspertët rekomandojnë konsumimin e shumë ushqimeve të pasur me acid yndyror omega 3. Këtu përfshihen fara chia, arrat, vaji ullirit, fruta dhe perimet të cilat ndër të tjera janë të pasur edhe me antioksidant. Këto ushqime ju ndihmojnë jo vetëm që të humbisni në peshë, por edhe të zbusni dhimbjet. Përmirësoni aktivitetin tuaj fizik. Aktiviteti fizik mundëson lëvizjen të kyçeve, të nyjeve dhe të kockave. Ndërmjet tij, muskujt dhe kockat bëhen më të forta dhe më pak të ndikuara nga inflamacioni. Për më tepër, aktiviteti fizik ndihmon elasticitetin e kyçeve dhe nyjeve dhe largon dhimbjet. Përdorni vaj ulliri. Vajin e ullirit mund ta përdorni për të masazhuar kyçet dhe nyjet të paktën 2 herë në ditë. Ekspertët gjithashtu rekomandojnë konsumimin e një lugje gjysmë vaj ulliri në ditë, në sasi të njëjtë ndikon edhe ibuprofeni. Përveç ushqyerjes së duhur, ekspertët rekomandojnë konsumimin e suplementeve të ndryshme që mbështesin funksionin e kockave, nyjeve, kyçeve dhe muskujve. Ndër suplementet më të mira ekspertët veçojnë vitaminën D, kalciumin dhe magnezin. Këto suplemente të mineraleve dhe të vitaminave janë të rëndësishme, sepse ushqejnë edhe fuqizojnë kockat dhe kyçet. Përveç kockave, këto suplemente janë të rëndësishme edhe për shumë organe të tjera siç është truri, zemra, stomaku dhe mëlçia. Ekspertët nënvizojnë rëndësinë e konsultave mjekësore përpara shfrytëzimit të çdo kure natyrore ose suplementeve. Mjeku duhet të rregullisht i informuar për çdo ndryshim në nivelin e dhimbjeve dhe ndikimet e saj në lëvizshmërinë e organizmit. Për të kuruar sëmundjet e kockave, sot përdoren shumë mënyra tradicionale, por edhe ilaçe të ndryshme që rekomandohen nga mjekët. Një studim i ri ka zbuluar se efekti që jep ilaçi që përdoret për 3 javë ndikon në uljen e dhimbjeve të kockave. Bëhet fjala për acidin, i cili merret 1 herë ose 2 herë në vit. Ky ilaç ende nuk ka ardhur në vendin ton,
por në Europë përdore gjërësisht. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.